Pra, kjo është një polici që vepron politikisht, duke thyrë të gjitha rregullat e punës saj. Në fjalë, policia dhe në rrugë për të garantuar udhëtimin dhe mos bëjnë aksident qytetar. Kjo blokon rrugën në flagrante, sepse këta mund shkojnë te protesta. Pra, pyetja ishte që pse policia, duhet të krijohet, domethënë gjithë kjo histori. Pra, kjo histori në publik. Kjo histori duhet të mbyllet, kjo histori duhet të mbyllet, sepse shqiptarët po çojn protest. Pra, ata treguan, si në rastin e Klodian Rashës, apo në rastet tjera, që edhe për një vrasje nga policia, çojn protest dhe rrezikojnë politikën. E gjithë kjo histori... Çojn në protest ku shohin që policia... Ku shohin që policia... Dobrohet, që gjithmonë në Shqipëri ka qenë e komanduar nga politika, okay. Po manipulon provat dhe... Këtë po e bëm për t'i shërbjua politikës. Okay, një sekund, të lutem, se ka shumë e rëndësishme. Dhe gjitha... shikoni mekanizmi. Mm-hmm. Mekanizmi fillon me keq informim. Keq informim ishte kur u tha për këtë të ndjerin, që këtë ju gjet një sasi drogën, keqën, në bati, tjera, tjera. Këtu nuk është manipulimi policisë, këtu i bjetjet manipulimi një sekund, i mjekësis ligjore. Jo. Sepse është halka fundit. U përhap lajmi me telefona, filluan mediat që ndihmojnë në këtë rast. Filloi historia, jo ka epilepsi, jo është i lidhur me botën e krimit, përmendin edhe një nga ata të fortët, që është kushuriri i tij, etj. Pra, në fund, populli t'i krijoi idea më hajde se një player më pak. E kupton? Pra, luhet psikologjikisht për ta ulur popullin, që këtu s'ka nevojë për të, si thua, për të protestuar, sepse një player më pak, një player ishte ai. Kjo nuk është bërë vetëm këtë rast, është bërë në shumë raste të tjera. Prandaj, policia është këtu, në gjithë të histori është në shërbim të politikës. Të kuptoj.